Më thuaj tani për çfarë do të mos se. Atëherë jemi në momentin e pa normal, momentin më të rëndësishëm. Momentin e falënderimit të sponsorëve. Falënderimit të sponsorëve që janë AMC, Raiffeisen Bank, Merentino dhe Ronco. Faleminderit. Kurse unë për post një promocionit veçantë të bëj, më lejoni që në emër të publikut, partneres time, do më thëmë, Urime. Bravo, ishe spektakolare. Falemderit, Goni. Dhe e para që fillon këtë ofertat e reja në këtë prag, fund vitit, të themi, është Digitalb. Për ju miq të Digitalbit, pra klient të saj, që bëni të mundur të keni në dorën tua një Digitalb mobile, ose lëvizës, bashkë me të do të merrni një dekoder satelitor së bashku me kokën, si dhe një muaj abonim falas. Kjo është oferta e parë nga Digitalb. Duhet ta shfrytëzojmë. Dhe tani të vimë tek komunikimi me publikun, pra me postën elektronike, me barsaletë, ato. Gjë në parafare nuk e kam barsaletë, po e kam kështu nga jeta personale. E me thënë të vërtetën, gjithmonë kur ecën rrugës pas, domthonjë që nga dita e merr gjithmonë impresionet e portokallisë në natën e parë. Duhet kuptuar, dashur miq, që ne nuk pretendojmë se jemi një më të përsosurit. Ne nuk pretendojmë se kjo që bëjmë ne është gjëja më e bukur në botë. Ne pretendojmë gjithmonë që me humorin ton të jemi në çdo familjen tuaj. Përpiqemi, natyrisht kemi nevojë për vërtetjet tuaja dhe kemi të mirëpritura. Dhe natyrisht kur ecën rrugës e pret opinionin, i mirë apo i keq qoftë. Kur më del një ditë duke shkuar në spital, më del një përpara. O Gore! Sa mirë! Mirë! Je i madh, je i madh! Faleminderit. Kam shanuar je i madh. Faleminderit. Po ata kur do ta filloni telebingon? Shumë brapa. Faleminderit tash, unë t'fala shëndet në nesë edhe e lidha me atë që ka filluar policia, po ndje këta që kanë problemet me ta mendor, pra të çmendurin thojza. Edhe për këtë morën ekspert nga jashtë, që si t'i gjejnë njerëzit që kanë probleme mendore, duke e cërë ata të huajt ekipi 10 veta nga këto, direkt edhe këmës shkonin për nga parlamenti. Me njerë firën policisë, ku thonë ata, vjen policia, blokë, dhe qëra. Rethoni këtë vëndi këtu, tha, se ka vetëm të qëmëndur, tha. Dhe... Të vim të anit e kë barsaletat. Kjo lidhet në, e para një është familjare, është i komunikimi i përbashkët, ajo marrëdhënia prind-fëmi. Në gjithmonë ecën me pretendimin që prindi do të jetë shok në radhë parë me djalin, po me vajzën. Dhe normale, e një ditë më vjen djali nga shkolla. Hë, babi, thashon. Hë, si dole? Ishte në provim matematike. Qa të themur, babi, tha, më duk të asiku ishte provim fetar. Pse, i thashon? Po për shdo ushtrim, tha, zgjidhja tjetë, sa ma zgjase ushtrimin profesori, tha, unë bëja kryqin, tha. Po, në regull, sa herë për gjigjesha unë, tha, bënde profesori kryqin, tha. Kurse, barsaleta që zë vëndin qëndron, një qift në Amerikë, burë gruaj, ke parasysh që gjithmonë në fundjavat atë dalin, jashtë qytetit për shetisin e tjera, shkojnë në një kompleks mall, i thonë ata. Në një restorant aty dhe gruaja për një moment ishte një grua rreth 100 kg kështu, vetë futet në tualet. Dhe veç asaj të përfitoj nga momenti të bëj dhe një dush, heq edhe rrobat, kuptoni, lagën rrobat, dushim dhe shket aty dhe i bie këma tek pileta. Kështu dhe ngelet aty. Bore! Ua! Gjela këtu! Buri, njële këtu, uaa! Me thëra buri, qake, njële këma këtu, tha dhe njële këtu përënda, si t'ja bëjt, ta mëndimo, mëndimo. Ja një minute, vrau mëndjena, i tha, të thëra së zjarë fikset, se ta vinë me njërë, 911, vinë ambulanta, policia, zjarë fikset. Me njërë, po kujtua, uaa, a është lakuri kje, robat ishtë lakura. A tërë me vrapë një tavolinë, mori një kapele kaubojsesh. Na, i tha, pak të mbulohu, tha, kështu, edhe mori gruaj, vendosi kapelen. Erdi zjarë fiksja, a i komandë zjarë fikses e pa. Zotri tha, situata tha nuk është aq alarmante, gruan pa tjetër do t'a shpëtojmë. Po për kaubojsin nuk bëhet gjë.